keni taksist? Ja, po ne rri këtu mi. Rri këtu. Po rri ishte këtu, dje, po rri ishte këtu. Pardje? Pardje, po rri ishte këtu. Vinë në pysin, I drisë një pa ka qenë, së këtu, shpital, pa ka qenë, së Po ku është, nuk jo hybi me I djallës. Pa është I djallë që hybi, në kajtë, së dhe, nuk e di ku shkoj, shkoj këtë, së për tikë, përse ku shkoj, nuk e di, së Ato ka qenë djallë tjetër, më nuk e di më tonë, mështë e ka pak, në gjuzi, ka thonë, të shkoj për ngërth. Ka që isha. Pa bitëm për të gjënë që të bëjva ki vrarë shtetën për 20.000 lekë në gjep, që është ku të rabit. Si njëri një në ratë parë taksisë, është shumë njëri mirë, I urtë, në fund vetë, dhe vjen një djalë, 20 vjeqë, ndoshtë 24 pas ka dalë, edhe e merë si taksi, diri në gretë, e në gjonë, bilës këtë djalë e në gjonë që do të qonë në gretë, kur morëm vesh që se më vjen policia në darkë në shpime që punoj këtu, ke kjo shes robe, edhe merë shumë keqë, shumë keqë, shumë keqë. Dhe mendova që për një makinë, do me thënë që kishtë ajo jo shumë tre, jo luftoz, jo, nuk mund të meret një riu, se një riu që kapitali më I qëmorë në botë, nuk mendoja kur. 20.000 lek në gjepë. Sa? Edhe 2.000 lek mund të këtë pasë në gjepë. Aji. Aji ishte njëri, vetëm për bukë në gozë ndoshta punonte, njëri mirë, njëri qiltër, njëri drejtë.